Banorët e komunitetit të Raum në lagjen numër 14 të qytetit kanë zhvilluar një protestë ku kanë kërkuar vëmendjen e institucioneve. Mungesa e ardhurave ekonomike ka bërë që kjo shtresë vulnerabël të përballet edhe me mungesën e bukës së gojës, siç shprehen vet ata, pa anashkaluar investimet e munguara që ja vështirësojnë së tepër me jetën këtyre banorëve. Pa bukë, vujtja, hallet, problemet e fëmijëve që smuren, asnjë s'po e çan kokën me nevi. Asnjë. Kanali po e smunje njerëzit më shumë. Ai po shton më shumë virusin kanali. Edhe çip ça bëjnë, nuk i ndihmojnë njerëzit në nevojë. Ndihmojnë njerëzit që kanë interes. Denoncimi i këtij përfaqësuesi të këtij komuniteti është i fortë. Ai shprehet se pak ditë më parë banorëve janë shpërndarë produkte të skaduara. Tu nuk është pa në herë bashkia apo kush do të qetë janë ato, nuk janë pa. Vetëm vin këtu i mashtrojmë me ca detergjenca 2-3 mijë lekë. I mashtrojmë me disa sortimente që i sjellin këtu. Erdhën para ca ditëve, i kanë sjellë ca gjëra të skadume. Dhe unë për këtë kam ngritë zërin dhe asnjë nuk e marr për çipër. Këta banorë kanë një akuzë edhe për mungesën e transparencës në lidhje me riparimin e banesave, pa anashkaluar përmbytjet që përsëriten sa herë ka rreshje. Tu janë bërë herë riparimi, po janë bërë gjysma. Nuk janë bërë, kanë shku për interes të këtyrve si për marsave, që fondi këtu ka qenë 6 milion lekë, tu janë shpezu 700 mijë lekë. Dhe me 700 mijë lekë nuk riparohet një shtëpi që janë familjarë, që janë me 3-4 persona, mërë në shtëpi apo 10 persona, duke ka dhe familje që janë për shembull 3-4 veta apo 10 veta, edhe këto kanë shpenzu një 500 mijë lekësh apo 600 mijë lekësh, për çdo familje që është bërë këtu. Dhe dyta, sa i përket kanalizimeve këtu, ne mbytemi çdo ditë. Por ne mbytemi kur bie ka rreshje shiu, ne mbytemi. Sepse unë atje ku jam fund farën, jam i funit, dhe atje blokohëm sa herë. Dhe kam çu bashkisë thirrja po si këtyre i kam thënë që hajde se ne po mbytemi. Ato do vim. Kërkesa drejtuar bashkisë Durrës nga këta banor nuk kanë munguar, por me sa duket deri tani ka rënë vesh të shurdhët. Sa herë që ne ankohemi nuk na marrin për bazë ankesat tona. Gjithmonë na kanë lanë me shitfarit.